Prefekti Qarku Durrës, Roland Xhelili, ka mbledhur Task-Forcën e mjedisit me qëllim koordinimin e punës për aksionin masiv që do të nisë më 22 nëntor, të pastrojmë Shqipërinë në një ditë. Duke kërkuar mbështetjen e të gjithë institucioneve, por edhe të shoqërisë civile, Xhelili tha se pjesëmarrja në këtë aksion është një detyrim për të gjithë, me qëllim që territori ku jetojmë të jetë i pastër. Duke qenë se ka karakter vullnetar rinor për të përmirësuar jetën e të gjithëve, për të mundësuar një mjedis pastër dhe me sa më pak mbeturina të dëmshme për shëndetin tonë. Është një detyrim për ne, jo vetëm funksionan, por dhe shoqëror, që jo vetëm jemi pjesë aktive e kësaj nisme, duke mbështetur fuqimisht atë, jo vetëm rrugës institucionale, por në radhë parë duke bërë dhe sensibilizimin e komunitetit. Mjedisi na përket gjithëve dhe kush më mirë se kjo nisme mund ta bëjë të ndërgjegjësohemi dhe kontribuojmë në këtë drejtim. Xhelili tha se ngjarjet e para pak ditëve ku mijëra të rinj u bën pjesë e një proteste kundër shkatërimit të armëve kimike, tregoi se ne mund të bëjmë gjëra që mund të ndikojnë pozitivisht në zhvillimin e jetës. Ngjarjet e para pak ditëve ku treguan që zëri i shoqërisë civile i informuar plotësisht apo jo, tregoi se ne mund të bëjmë gjëra të cilat mund të ndikojnë pozitivisht në zhvillimin e jetës shoqërore, por edhe në rregullimin e elementeve përkatës saj. Gjatë mbledhjes u diskutua mbi koordinimin e një plani pune mes shoqërisë civile, institucioneve dhe forcave të ushtrisë, të cilët priten të bëhen pjesë në aksionin masiv për një Shqipëri të pastër. Aksioni do të fokusohet në pastrimin e të gjithë territoreve publike si dhe në rrugët nacionale.